nuk mori rezultate që priste, mori rezultat dramatikisht të kundërt me atë që pretendoj. Pretendoj që do fitoj, madje thamë do fitojmë Tiranën, Durrësin, Elbasanin kemi sigurt, Shkodrën po e po, dhe humbi të gjitha. Fitoj vetëm aksidentalisht në 2-3 vende të vogla, domethënë pak vende ku thjesht ishin kandidatët dhe vende jo me peshë të madhe, pra jo qytete të mëdha. Mendoj që ishte një shans i humbur, mendoj që ishte një shans i humbur së pari për dinamikat e brendshme të forcës kryesore të opozitës dhe së dyti pasaj për gjithë opozitën, e cila shkon drejt në zgjedhjet përgjithshme e dobësuar. Berisha ishte protagonist në zgjedhjet e 14 majit, por a ishte ai faktori kryesor që solli rezultatin që askush në opozitë nuk e priste? Nëse ka person i cili ka influencë, ka aksione në Partinë Demokratike, ka aksione tek qytetarët, ka vota në numrin e votave, ai person, do thënë, është pikërisht Sali Berisha. Për shkak të historisë tij, për shkak të rolit tij simbolikës që përfaqëson dhe çfarë ka bërë në raport me arritjet e një vendi apo arritjet e një partie politike dhe përgjigja është që normal qenia e Zotit Berisha ngre entuziazëm, ka dhe atashim votash dhe krijon një atmosferë pozitive në raport me qytetarin dhe me publikun. Sigurisht është arsyeja kryesore pse opozita nuk maksimalizoi dot votat e tij. Duhet thënë që nuk ka pasur mendoj ndonjëherë në një qeveri me pak nejsi kaq të mëdha sa kjo, më të mëdha se kjo. Pra nuk ka pasur kurrë një qeveri me nivel të tillë pak nejsie saç është kjo Edi Ramës. Nuk ka pasur ndonjëherë në një qeveri me nivel kaq të lartë skandalesh, nuk ka pasur ndonjë qeveri me kaq pak mbështetje përfshi këtu edhe ndërkombëtare po doni. Ndërkombëtarët po mbajnë themi statu quo sepse duan të eliminohet Berisha dhe të provohet një alternativë re.